Prokuroria e posaçme e Kosovës thasot se ka ndaluar dy persona në ndryshimet për përfshirje në veprat penale, keqpërdorimi i detyrës zyrtare gjatë zgjedhjeve dhe dhënia apo marrja e rishfetit në lidhje me votimin. Në një njoftim të prokurorisë thuhet se ajo do të kërkojë masën e paraburgimit për të dy të ndaluarit, të cilët janë identifikuar vetëm me historitë të tyre. Prokuroria thasë është duke vazhduar hetimet lidhur me këtë rast, por pa dhënë hollësi të tjera. Arrestimet pasuan ankesat e kandidatëve të partive politike në zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit për keqpërdorim votash brenda për brenda subjekteve të tyre politike. Kryetarja Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, tha se objekti i hetimit janë vetëm disa kuti të votave me kusht, të cilat janë rinumëruar në qendrën për numërim dhe rezultate. Dhe ato janë objekti hetimit, pra jo edhe kutit tjera të cilat janë duke u rinumruar dhe ato të cilat janë rinumru dje, pra ato 134 kuti nuk janë objekti hetimit, as nuk kanë qenë as njëherë objekti hetimit. Por në qovë se nga ato rinumrime do të dalin ndryshime të dalushme në mes të kandidatve dhe ndryshime të dalushme në mes të formularve të plëcuar dhe asaj qka rinumruat, edhe emrat e atyre të cilat i kanë numru në vend votim, do të dërgohen në prokurori. Pra krahës këtyre të cilat janë tashmë duke u hetu, do të hetohen edhe ata komisionerë. Alianca për Armërinë e Kosovës, kandidatet e së cilës kanë paraqitur ankesa për keqpërdorim të votave brenda subjektit, kërkoi sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rinumrim të të gjitha votave, por kërkesa nuk u mbështet. Kërkesa për rinumrim dhe publikimin një video materiali të publikuar nga gazeta në internet Insideri, ku tre persona dëgjohen duke diskutuar lidhur me manipulimin e votave në qendër për numrimin, qoi në dërheqjen e ministres në detyrë të punëve të jashtme të Kosovës Melisa Radinaj Stubla, nga kjo detyrë si dhe nga të gjitha funksionet në Aleancën për Armërinë e Kosovës. Në video regjistrim përmendet edhe emri bashkëshortës të zonjës Radinaj Stubla të ketë ofruar para në këmbim të votave. Pretendimet janë hedhur poshtë nga ish-ministrja. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë është duke rinumëruar më shumë se 100 vend votime pas ankesave të kandidatëve dhe partive politike pas shpalljes së rezultatit përfundimtar. Pretendimet për keqpërdorim e votash brenda subjekteve politike nuk ndikojnë në rezultatin e përgjithshëm të partive politike, por mund të zvarrisin procesin e formimit të institucioneve të reja të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.